Partia Socialiste vijon të mos respektojë udhëzimin e Kqz për distancën midis zyrave elektorale dhe qendrës së votimit. Kulmi i kësaj shkeleje u shënua me vendosjen e banderolës në KZ-n e Gjirokastrës, e cila pas reagimeve të mediave, forcave politike, por edhe të OSB-s e Odir, është hequr menjëherë gjatë mbrëmjes së djeshme. Kandidati për deputet i Partisë Socialiste Bledi Çuçi vijon të sfidojë hapur udhëzimin e Komisionit Qendror të Zgjedhjeve sa i takon afishimit të banderolave apo hapjes së zyrave elektorale. Si të mos mjaftoj mos respektimi që parashikon se çdo zyrë zgjedhore duhet të jetë në largësi më tepër se 300 metrë nga qendrat e votimit, në Gjirokastër dje ndodhi çudia e madhe. Godina e Pallatit të Sportit, e cila është edhe KZ me numër 80, humbulua me sloganin në mbështetje të kandidatit socialist. Lidhur mbi këtë skandal që kalon çdo limit edhe të faktit të qenit ministër, kanë reaguar jo vetëm mediat, por edhe forcat politike si dhe OSB Odir, çka kanë detyruar kandidatin të largojë këtë banderol të vendosur në kundërshtim me ligjin, jo vetëm se Pallati i Sportit shërben si KZ, por është edhe godinë publike, ku sipas udhëzimit të KQZ, nuk lejohet të vendosen materiale propagandeske të subjekteve politik. Pavarësisht se banderola pranë Pallatit të Sportit u largua, sërish në lagjen 18 shtatori dy zyrat në shërbim të PS vijojnë të jetë hapura. Edhe pse holli i teatrit Zikni Sako është zyrtarizuar nga Komisioni Qendror i Zgjedhjeve se do të shërbejë si qendër votimi me numër 42-48 për zgjedhjet parlamentare të 25 prillit.